Her, kur Kosova po përjeton të prangat e rëbriz dhe të merën e kohës, kur shtrimi Adem Jasharit me emrin u qekeu për hap gjithandej Kosovës. Bit dhe bijat më të devotshme të popullit shqiptar ju përgjigjen kushtrimit të tij, duke ngjeshur armët brezit për t'ia dhënë hakun armikut shekullor, i tillë ishte edhe Fazli Jakupi Bali. Fazliu lindi me 29 vjetor të vitit 1971 në fshatin Baks të Drenicës. Ishte djali i dytë i Bab Haxhiut dhe nën Kades. Qysh nga femiria dallohi për shkastësit që ja kishte dhuruar vet natyra. Shkollën fillore e kreu në Qirez, ndërsa gjimnazin në Skënderaj. A thua val do të paramendohej ndonjëherë që ky djalosh një ditë do të skalitet në gurë mermeri e do ta kujtojnë breznit e ardhshme. Fazlivi takonte një familje patriotike e kombëtare, i cili gjatë krejt jetës u brimos në frymën patriotike për kom, dhe e adhej. Ishte bujar, shpirtgjër e fisnik, i dashur e i respektuar nga gjithë dhe për gjithë, në veçanti kishte respekt për të atin Haxhiun dhe Bab Selmanin, si që quen të vetaj vllajnë e gjyshit të tij. Gjyshi i Fazliut, me 2 janar 1926, u ekzekutua nga ushtria serboqetnike, vetëm se kishte dezertuar nga ushtria e Jugoslavisë atëhershme. Fazliu, me krenari mbante emrin e mësuesit dëshmor Fazli Grejqevci, i cili kishte rënë për flamore për kom shqiptar, por edhe Fazli Jakupi, luftoj për liri dhe u bë vet flamur liri e Shqipëri. Fazli vendronte që një dit të bëhet mësues i popullit, prandaj regjistrohet në shkollën e lartë pedagogjike në Prizren, ku e kryn me sukses të mirë dhe i qaset punës e mësuesit në fshatin Qirez, ku edhe punoj deri në fillimin e luftës së Lavdisë. Vitet po përplasen, Kosova po përjeton të tmerrën nga pushtuesi serb. Ata sikur donin ta përmbysnin tër Kosovën në humner të pafundme, sikur donin që emrin shqiptar ta zhdukin nga faqja e dhëut. Tani kishte ardhur koha që edhe shqiptarit i del zota dhëut. Shpresa e dhëut të lirë erdhin nga se kishte lindur mbi njeriu për shqiptarët, siç edhe thuhet në vargjet e Migjirit. A ishte Adem Jashari, për te po flisnin fushat, malet e lisat shtargja. A i me tërë qenjen ishte për gati që ta njështë dasme në Kosovës, dhe dasma dhe të filloj, për ardhë nuk ishte mjaftueshëm. Me qaj nuk lëtuar. Në mesin e muajt maj të vitit 1998, Fazliu me 2 bomba dore që ja kishte lënë Bab Selmanin nga luftrat e kaluara, do t'i bashkangjitet radhëve të ushtrisë së lavdishme çlirimtare dhe do të pozicionohet në Gurbardh te komandant Jakup Nura. Edhe ka fizik ose normal që por me kanë një ushtar i mirë, dashtë me kanë edhe fizikisht i pregaditur. Kështu që Fazlia ato me të vërtet i ka pas ato veti. Edhe, dhe në thonë, përgjegjja e pare jonja ka qenë armatimin, dhe në thonë, për armatimin që ka pëse dënë, se normal që në vike ma e letë për me antarësu një pjestarë kër i kish armatimin e vetë, kër vike me armatim. E kështu që ai në farëfor me tha që armë të mija janë i kish pas dhe 2 bomba, kështu me sigurit luftës dytë, që i kanë metë pej prendve ose pej familje dhe kështë që thaun me qëto 2 bomba, po në një farëforme
E di që ka keni vështërsi për armatime për gjitha pone, jam përshëndet me familje, edhe tha mo nuk e kam njët më këty, në që ofse më thua t'i jone do të shkoj në herë, dheri sa të di që umjepet mundësia për me ardhë, do të shkoj të rri dikonet në familje, nuk thejna se veç jam përshëndet me ta e din ku jam, edhe nuk thejna mo. Kështu që një farëforme më që ti para o këtit kryjnë edhe se me armatime gjithat pakta ja u mundësesha me ndrime dhe tho ushtarve dikush e qitë sha dikan në kohë të rujës për shemull edhe armën e tina ja dhosha dhe thom dy vetë me një armë i mbulesha. Fazliv ishte një ushtar i zelshëm, kishte karakter të fort, i urt, i sjellshëm me shok, shumë i ashpër me armikun dhe gjithherë i gatshëm për të ndërmarrë aksione kundër armikut. Me dy korrik, 1998, Fazlivi bashkohet kolonës shlirimtare të Drenicës dhe fillon rrugtimin për Shqipëri që të armatoset vetaj dhe të asjell armatimin edhe shokve që i kishte lënë në për istikame. Me 17 korrik 1998, në orët e vona të natës, kolona e luftetarëve të Lirisë do të bije në fushën e minuar nga forcat serboqetnike. Pikrisht në kufirin shqiptar-shqiptar, por Fazliv në sajet e gjinshmërisë së tij dhe taktikës ushtarake, pas plot 6 orë udhëtimi, arrin në Junik i armatosur dhe i gatshëm për të vazhduar luftën për liri e qlirim. Në kofje kër i me ronë prit, aty e këm hasë një eksplodim, nuk e dija ka qenë mi, apo ka qenë e prej dhe amikit që ka kanë gjujtë, asha ka qenë nuk e di, veç e di që flokë, nërko më ka shku krejtë dhe më ka gju prej të uke e nalë. Kështu kër këmë ronë tuk, këmë ronë me bolë në tuk, edhe këmë të zinu me kështu, kër një më quë e këmë një që ka kejtë siguresa në shpejtë si i bashkë me bolën, a i më ka i bumën prej gjyksores, nuk e di si ka arrit, apo qyshë, ato dhejtë 4-5 sekunde e kanë pasë siguresa për më aktivizu bumëja. Po të edhe i më një zarë këmë edhe, shpejtë si i atina e ka e bëzotin të të formë edhe ka arrit me i bumën prej gjyksores. Gjatë një viti lufte për liri, a i qëndroj pa trembur nga ofenzivat serbe. Ishte i mishruar me të gjitha fshatrat e brezit Qyçavicës. Fazliu jo rol e viziton të familjen me shok dhe e prorë të ushtrisë qilimtare të Kosovës, për cilët kishte respekt dhe dera e ti ishte e hapur për herë e gjithherë. Fazliu, orë 10 sa hotit 9 ka të tej, e orë me fyllë, ka thonë që 3 muaj ditë që këm po, erdha mi po. E unë që ti ma qiti tyrim, thar nona hon, aske aje lëdha, aje pjoka, thash heq, u djoll jam, thash, për ti se pas ki një luftën, unë edhe luftën e shkovë së 5 pare si jepi. Edhe në dërë ty një nuk u bje, që shtu ma bo. Fazliu ishte me detyrat e ti ushtarake, i po ndërkohë gjente kohë që të na viziton të ne familjen, ku ishim të vendosur në shtëpinë e Hamnizonit, shkaqet ishin se nuk ishim ushqim mjaftueshëm, prandaj kemi qëndru shumë kohë atë. Ka kontribu bë, ma shumë e dine prurë të veta ku ta dine ato. Por me mu ka hecë një këtë gjatë, me thonë, ja 2 mujtë ditë, se edhe unë isha armatuesur. Armatuesi një më ko ma heret, po për shkakt se kisha djollin e paralizum, nuk më isha me dollin ashtu qysh. Më ndesha se mëj me ndihmu di shka atina. Pra kisha edhe babën 90 vjetës. Dhe për ata nuk u paracita në shtrihiq, a armatuesi në gjithë. Dikur kër e poshë se s'dë të bëhet, atëre kom dollin me armën bashkë me Fazlin. Këna e cënë pej,
Baks, Vërnic, Vërnic, Globor, Anasienta, sështu. Të fazlia u konë fjolla me më Roma e funi do konën që si të qëftë, në të bëhet, që të bëhet, më dërzuë e zbëhet. Në shtatorit, ku komandanti i pikës së Prëllovësit, Jakup Nura ishte plagosur rand në luftime, në rrëthinën e Galicës, ku borra kryesore në pikën Arra të në Prëllovës, në rranë neve ushtarve të pikës Arra, ku ka qenë edhe Fazli Jakupi në luftime. Ishëm në vendën e Qutru proni i Bubes me Fazli Jakupin, gjatë nësojët të një tërhjekje taktike, kemi orë dhe në këtë lagjen dhe të shtepite Nur Mehmetit Prëllovësit, ku unë edhe Fazlia jemi vendosë më të shpijat këtu. Këtu ka pasë luftime, duku në afërsia ka qenë muj me thonë 10 metra. Dhe me thonë, a bërë kemi luftu me ta. Ku ato i kemi shkaktu dhome në njerëz forcave sërbe, bashkë me Fazli Jakupin. Do me thonë, Fazli Jakupi gjatër kohes ka qenë i gaqëm për të balafaquar me forcat sërbe. Ku edhe vetë fakti të regon se Fazli Jakupi ra dëshmor. Fazli ishte ushtari sjellshëm, i kulturun, i respektun me shok, me vepror, me të gjithë. Fazli u konë gjithmonë i pregaditun për luft, për shlirimin e trurëve shqiptare. Me Fazli u një konë deri momentin para se më vra dy javë të fundit. Fazli u nuk e ka shu armën për dorë dhe në vdekje. A mua ditë në gjithë herët, ala ditën kritike, në 23 maj, vitin 99, herët me gjithë Fazliu në sëllë e disa ushqime, sigurisht është përgjumë nga forësat sërbe, kështu që për një moment shumë të shkurt i kemi qenë të rëthekuar në një rëthem të hekurt, ku s'kem pasë mundësi të shkërthejmë rrejthën, kemi qenë shumë të rëthekuar, kemi qenë në dikon ofër 5 metra veç ka pasë. Të ku Fazliu është përgatitur me armën e tij, me bombat e tij, kështu që është dalë në anën e majtë të shtëpisë të Uniut dhe ka fillu të gjuaj me një pozicion ku ishe i vendosur një mitralezgji atje, ku ne s'kishëm shansë në atë anë të dalim anën e majtë të thëtë, dhe të gjithë kanë tentu që dalim nga krahë i djathë, dalim pyllë, mu dhe në atë anë ishëm të rëthekum, kështu që kanë pësu atë të thëtë vlajim Jugli Mahometi, babaj Hajiu është plagosur, Agja Osmani, të thëtë kanë qenë edhe disa ështëtarë tjerë, nga Makermali ka qenë veziri, ka qenë djali Tagjës, Jeseti, dhe të thëtë se ka pasë atë shumë plagosur, Fazliu, gjithëher ka mund të qenë të shpetonte, këse se era i gjunte, ata për një minut, dy minut pusheshin të gjujtoj. Kështu që Fazliu, qëllimin e kishte që ne të shpetonim, e ajtë thashtë që unë duha të qëndroj vetëm këtë, vetëm jutë, kështu një të gjallë. Detej e pa barabartë. Fazliu duke u munduar të shpërthej rrëthimin e hekurt nga forcat ushtarake, policore, paramilitare, serbe, hasin e një rezistencë të paparë me ta. Fazliu për asnjë qast nuk i pushoj krisma e armës lirimtare. Ajo shkrepte kundër qetnikve, por pas afro një orë luftimesh, Fazliu sa vije po i hargjohej municioni. Ai aq më tepër mendonte ta luftoj armikun edhe me dhëmb, sepse kështu e ka shqiptari. Aje kishte të vlojnë Muhammetin pranë, i cili qëndronte për kratë të vlojtë
që armiku të mos shkel në këtë tokë të quajtur Arbëri. Fazliu lëshoi një zë, asnjë të gjallë mos u vinë në dorë kurse vetë do të rezistojnë prapavi duke ditur se çka do të ndodhë me të gjithë të tjerë ma largë atje poshë vlonë një 30 metra largë nesh, i cilë dhe dy hopa kështë posë me dalë në në bajtën me karrocë, vllau Haxhi Rendi ishte gjallë në Shtuticë. Dërsa baba i Fazliut pas 40 minutave do të vritet në fshatin Shtuticë nga i njëjti armik. Ai, edhe pse i plagose rënd, i rreshtuar për pushkatim, ndihej krenar sepse me sytë e tij e kishte parë heroizmin e dëbirit Fazliut, se si qëndronte ball për ball me forcat qetnike serbe. Deri në Drenas, disa herë në zbretën e tokë të me lidhë. Kur erdhen nga burgu, hyrën në shtëpi, në balta u gjakut, tre dëshmorë të ri, në emër të vëllaut thyrni një fëmijë, vëllau kishte vdekur, a i ishte një piti. Djali kishte linur pas burgosje sime, kur vëllau vra në front me dy luftime. E mora me dorë fosh një nisa të përgdhel, në emër të vëllau të thira, e lotë më fillu në marjev. Së derdi lotë piklimi, por janë lotë të malit, se në sytë fëmijut shoh shpirtin e vëllaut, gjithmonë për të rim emra, gjithmonë pa të mort,
krenar gjithmon ishim, krenar jem dhe sot. Mbafsh emër më nder dhe lirin pa fund, nga ti e plumb u bafti një katund. Nga ti e plumb u bafti një katund.